Ma mirë me hi në qeveri nashta, e gjenë vetën. Nashta është ma mirë mu bashku krejt, AAK-ja, PDK, LDK-ja. Mu bo një parti, mu bo Kosova me dy parti, veç dy parti. Nashta o ma Dy parti mirë. s'ka shans, po mund me thonë dy blloqe, okej. Dy blloqe, po pse s'ka shans, mëre, pse jo? Jo, nuk ka shans. Për arsye se ti dush me shkel mi parimet nëse ka met një të parim në këtë vend, do mund ti dush me shkel mi parimet tua për mu mo pjesë e dikujna. Shkrimja nuk është opcion. Por, veç e veç, qëto parti që i ka Kosova, ve nuk mujnë me mujt kur. Asnjëherë, as atëherë. Do më, Krenar, e nëse- kjo është pjesë e debatit. Kusha, A i unë hyn e Kosovës dy blloqe Unë nuk shoh të politike. përparimi Okej. zgjidhje. Ai mundet E- e më kush bo. mund t'jetë? Ai ka me mund, ka u mundu me bo edhe ka mu, është gjasat i ka shumë të mëdha që ka mu bo kryetar. Po nuk shoh shpresa e që ka me ngrit partin. Njerëzit nuk janë të kënaqur. kush e ngrit? S'do të t'ja Kush e përmenin ngrit? këtë, ja përmenin bërlogun. Ej, bërlogu, a di çfarë do me thonë mos me mujt me pastru bërlogun. Qysh mundesh ti? Tani. Një kryetar i cili ta përmenin kitë Kosova, ta përmen bërlogun, e knena për të mërzu Albin Kurtin. S'ka logjik. Po, s'është kompetencë Tek që e pos tij, një politikan tjetër që është relativisht si ti, okej, mund është mërzu. Po ti Albin Kurtin e të knena s'po ki sukses në bërlog, po të mërzu. Po, Kush duhet jetë? Halil, do kthehem te E ka ti. pas Prishtinën Me me i vendos, qeveri, apo do. Bërllogu ka Me i ka qeveri- keset e Pampersat dhe për hava. Me ul kryt, Nëse të kujtohet. Me ul kryt, me i në qeveri edhe me shpresu që ki me punu shumë mirë edhe qashtu e frenon domin ndaj partisë edhe krijon horizonte të reja për mu forcu partia. Që kjo është shpresa? Cili është, nuk po shoh naj kandidat i cili kishte me mu.